Për biletat më të lira në gjithë botën, vizito 10euro.travel. Zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në mesjetën italiane. Aty ku njëherë një kohë qytetet i bënin majtë të shkëmbinjve që mos të vinin hajdutët, piratët dhe çdo lloj zagari tjetër që vinte t'i vithte. Këtu jemi në fshatin që është ndërtuar mbi këta shkëmbinjt, që s'ke nga futesh kjo anë, nga kjo anë, që kështu ja vlen që ta mbrosh vetëm nga njëra anë, dhe dilin të gjithë ta banorët e mbrojnë nga jo anë, se nga kjo anë këtu nuk ka rob njeriu të futet që i thonë. Këtu jemi në Pitiliano, një nga vendet më të sugjeruara që kam parë në Toskanë. Futëm prapë Toskanë, ishim në Lazio, ishim dhe çik në Umbri, atje kaluam. Gatuam ca rrugë atje, futu këtu dilatike para sushti. Edhe dolëm në qytetin që më kanë thënë që ajo kthesa poshtë si kthese Monzës kjo këtu. Më kanë thënë është qyteti më është fshati, qyteti qyteza më i bukur që duhet të vizitosh, edhe ne erdhëm për të parë këtë pamje këtu fiks. Tani ka një urë atje siç e shikoni. Do hapim kësaj urës, do ikim brenda dhe të shikojmë se çka dhe brenda, se nga jashtë po e shikojmë tani. Ua pa xhaxhi me piaxho. Pesha oj, kësha vën një mushama, e fudja një krevat brënda e bia botës vërda. Shi që vëndë si në piktur. Bella Italia që thonë, për këte thonë. Po, sa bukur. Edhe këte i ura. Shish. Një qezë muja atje. A kulore italiane këtu, gelato. Perndimi po na vjen avash avash. Edhe tulla të vjetra, gur të vjetër. Çdo më njeriu. Pizzeria, tratoria në një voz, që si duke këtu si kur ka 1000 vjet kjo piktura. Edhe lokalet e restorantit i kanë kshu. Dhe këte i dalim shumë pamjen. Këtu dilin luftëtarët njëre njëko që e mbronin këtë vëndin, po dhe ata që jetonin këtu, edhe shikonin pamjen. A i muri kalon bi vete, se nga vete andem duke të cengelet atjes, ati ka një port kshu si port madhe, që bosh, po këtu është porta, një nga portat kryesore të qytetit. Si që kanë bërë vozave të vjetra. Kanë mjellë lule mbi vete, edhe një dhri këtu. Sepse këta janë të njohur në Toskan për rrushin edhe për verën. La Cantina Incantata. Tre shishe verë, thot, 37 euro. Not bad, ta ki merë këshu, edhe ikën. Së shda kej, se verë është, verë është për qef. Dhe këtu brënda, ka dhe makina, ka dhe parkim makine. Me lek do me tenë, po e ka parkimin e makinës. Interesante brënda qytetit parkimi. Dhe këtu ca, ka ca gurë interesant. Ca janë si bufa, ca janë si njerës, si ata shtatë gjugjat. Ca si qën, e ca si fshati i Pitilianos. Dhe këta gurët, gurë lumi, shiten me 10 euro. Dhe këto gjërat të janë të bëra me dorë. Edhe këto, 10 euro. Bo, sa shumë gjëra kanë bërë me dorë ta këtu. Është për thapur dyqan, se s'thot. Ide biznesi. Këtu brënda ka gjëra antike, po nuk qasem i do të se kanë vënë muzike dhe kemi frikë copyrightin. Ca makinat vjetra, ca tasat vjetra. Sa loj loj gjëra shumë. Edhe targa makina, shfiksimi disa njerëzve. Dhe këtu shojmë një biciklet me 3 rota. Apo jo, është me 2 rota, po është për 3 persona, është me 2 kështu, me 2 set dili. Ja ora, këtu mi vete, para se të pjusë është pëse përdoret, thot, a, ku e do të, thot atje, a, ku e thon ujt, mos është uj sjelësi, si që kam patur në bënjë atat në Tepelen, kishte një uj sjelës atje, i ali pash Tepelenës, edhe shohëm dhe një këtu në Pitiliano. Shishi, si rotullet bota. Dhe këtu paska një piktur, me një djalë të bukur. Qesht i qesht, po, u thashu i do venim Pitiliano. Erdhëm, oke, okay, nuk thashu vëndet bukra do venim, po ja. Sinonim që nka. Piazza de la Repubblica. Këtu ka një shatërvan, me qënë se e silë të ujësielësi. E këtu një si pun porte, me qënë se ka qezma. Me ujë të pishëm. Lekë si kanë hedhë brënda. Si të fontanat, uj, kanë hedhë, shishi. E gjeta, u e diu që në këto vënde ka lekë, se njerëzit, nuk e di, njerëzit kanë ato besimet irracionale, që po të hedhësh lekë këtu brënda, të plëcojnë dëshirat. Edhe është ajo legenda për të fontanat i Trevi në Romë, që po hodhe një lekë vete fati mirë, po hodhe dy do marrësh gruat mirë, ku diu, po hodhe tre nuk i kënë më në aroma, diska e tilë.
Edhe po vetëm për fond tani di tre vjet. Gjithsa udhëtarët vënë edhe hedhën në çdo lloj shatërvani që ekziston në Rom. Edhe pastaj më thua ti mua pse besojnë njerëzit të horoskopit. Çfarë po më thënë kudit? Ja. Do lek hajde fut dorën këtu tek. Sa që këtë jam, e sen të vogla këtë fa, t'jendë më dha. E kësha përvesh më nga. Ja pamja, ja pamja. Këtë pamja kanë patë dhe fix para 1000 vitesh. Ja. Kërë të rikësa më, mësë pishuj. E këtu janë rrugët e pazarit e qytetit. Në pazarit themi ne po, vënd me dyqane. Gjera për qelësat të bëra me dorë, 7 euro. Shishi. Edhe Super Mario me Luigi në atje, Pikachuja që nga në të tërë, së më ngoni që njëri. E kanë varur të tërë, për shëmbull, që mos të bëjnë me. Pas ka dhe çanta plot, sa të doni. Edhe këto gjëra këtu që janë interesante, mund t'i vesh në kokë. Bën që ngrot po prapive. Edhe pastaj mund të qarkullosh qytetit me këtë kështu. Tani është çik e egër, e kupton, edhe është ngrot, po mund të jetë për shaka, për kur të vinë karnavalet. Shihun kur isha i vogël. Edhe këtu po do doni mu te pazari, shitet shtëpia. Çdo gjë shitet. Era levanda. Pak më te e qendrës, ka rënë prap qetësia. Me i motor të vjetër atje në antë rrugës. Qa dyrsh. Këte po të gjojnë ca zera opere, më duke se bënë stërvitje një grua për opera. E dini ju si ka lindur opera? Që një grua që bërtiste me burrin, njërën tjetër, edhe i tha një komshi, i tha, ua, sa bukur, i tha na kënaqe, unë do t'ja plek këtë bërtas çdo njëherë. Edhe kështu filloi opera. Bisha ka më po, besoj se kështu ka filluar. Si mund t'a dini njerëzit që ullerima, ka qënë gje e bukur për cilën pagua e lek. Andaj vjen ka qërqafë. Dhe kjo shitet, kjo këtu s'ka paguar dritat, shtëpia e mesit. Shilullet si mba në shpina në rrugës. Dhe atje shitet me të blujt. Trasta në kohë vjetër, atje graria po dreth hashash, këtu prap shikojmë këtë pamjen. Që pëmë dhe nga Johan. Po një atje dreqë. Dhe përndimi po vjena bashavash. Sa mirë këtu, kanë mbyllë me qëllës? Pa me kanë arruar qëllësat në derë. Edhe nga ana tjetër kjo pitilian më këshu greminës nga tërë anët. Sëpse është thjesht me një shkëmpë. Do më futesh në krej majtas edhe ka shkëmpë nga djetë anët. Edhe është kjo pjesa këto. Tani të vemi, po shta mos të vemi. Qëtojmë po se do t'i pim prap lartë. Si që ka rëgesh, i kam bërë vetë me hekur. Ja këto të hekurit. Kam bërë këtu që mos të hargjojnë. Prap kohër një rjusë është të lurë, duke se kanë mjullor. Nga nga këte i kanë dhe katedralin. Se dhe në Pitiliano duhet një katedral. Brek. Dhe në pamjen më të bukur italiane të 1938-ës që mund të shikoni, rroba të varura, koçe drite, edhe një tip me një motor të vjetër. Edhe këtu në mes sheshit një gjë shumë interesante, kjo gjëja këtu, supozohet të tregoj orën, ka gjën këtu lart, të bie hija edhe pora hija këtu në mes, për shumë lart atje, atëherë i bie që të jetë shumë dimër. Pastaj më poshtë të tregon orën fix, varet nga vetë ajo viza dhe sa poshtë është,
të tregon orën në kohë të ndryshme të vitit. Nuk e di po punon, se se pash me diellun, po tani e bash, po më duket shumë interesante. Dhe ndërkohë që dielli pernoi, tham të ikim nga qyteti bukur e të vemi për tek Kamperi. Dhe kaluam nga këto rrugët bosh për tek Ajora që pas fillim të episodit, që ta shikoja edhe kthej. Tani duket kokër gjëjë është. Por ne do dalim kthej. Kjo që Ajora që pam fillim, tani i kaluam nga mi vete, ka rrugë andej, rrugë kthej. Ladies and gentlemen, kjo është gjithçka që kishim përgatitur për sot, edhe në përgjithësi për Toskanën. Unë barova, nuk kam ndonjë gjë tjetër për të bërë. Tani do ikim, edhe do vazhdojmë rrugën tonë, tani s'do dalim dot direkt në Toskanë, apo duam një 2-3 ditë rrugë, e të shikojmë në një vend tjetër, se këta fshatrat është një fshat tjetër, një sovana ka këtu. E thamë të vemi, mos të vemi, e që të vemi, thamë tëra një loj. Ke parasysh, unë duat të utoj derë sa të të mërzitet një vënd, ma. E tani, ato që thonim në fillim, do në shikon atë shpinë, atje thua uasa e bukur. Tani thosh, do vemi të ajo shpjeti, të qa ka dhe ajo shpja, shtu, bo, ke vajtë në 15 vënde. Kemi vajtë në sa vënde që asin zorra fare në kamerë, si që të në tjerë me përpara, futu këtu, dila atje. Bo, që është bërë, i kam tja, të futem të Laura, të i fusu, ku jemi, këte jam, dhe këte jemi, duke që jemi. I fusim ju të ikur, edhe shihemi në një destinacion tjetër. Buenas noches, ose si që thëmë këtu në Itali. Ore për të gresh për që kërë, të Për biletat më të lira në gjithë botën, vizito 10euro.travel. Këtu pas ka dhe skuadrë futbolit për italiano, apo luan sot, që ka ditë ndeshje. Hop, dhe njerë, hop me kokë, hop, e, kontroli topit, 4. Këtë tjetëri që loja ndaj, uho, i futi një, e këtheu në anë tjetër, hop, penalti! Jo, që nga jashtë. Qa bërë e mërë? Kartoni jeshil. Jeshil, da. Qe e kartoni jeshil? Pas ka dhe tifoz ati. Tak, këtu. Ishim të fauli, mori kartonin e verë dhe i tipi. Qa bete mbrojtja? Kokër gjëje. Bjeri, la. Qëlloje? Mëse për to. Qëlloje se të ta garantoju që me së likën. Bjeri. Që sa njës ka. Gjuan. Gjuan! Ehe, dërkojnë hako në pizza të teje, hodhi së qina. Kartë familje e gjithë lojtarit, është mbushur. Dhe këtu duket pamja nga ana tjetër e Pitilianos. Pra këshu e shikonin armiqë nga ana e mbrapshme. Në që se donin të kalonin, duhet hipnin gjithë të pjesën. Gjë që nuk hipej. Këshu që Pitilianua prezervoj kulturën e saj. Dersa e morin italianët e... Vent.